On the one hand, në shtatorës një biznes nuk do të guxoj më që të shmang taksat, kanë qënë këto fjalet e kryeministrit Edi Rama, i cili paralajmëroi një fushat të re të qeverisë së tij për të luftuar informalitetin e lartë në sektorin e biznesit. Këtë herë kryeministri duket se ka reflektuar pas kërkesave të shumta të sipërmarrësve, të cilët shpesh kanë bërë thirrje që shteti të mos rrisë taksat, por të luftojë ata të cilët nuk i paguajnë ato. Objektivi final i kësaj betaje që do të fillojmë në çdo qytet, në çdo rrugë, në çdo aktivitet tregtar kundër informalitetit, është që të ulim taksat. Por që të ulim taksat për të gjithë, duhet në radhë parë të sigurojmë që të gjithë paguajnë. Do të bëjmë ndërhyrje shumë konsistente në kodin penal për evazionin, për informalitetin në punë dhe do të shtrëngojmë shumë masat penale. Kryeministri tha se nuk do të lejojë më që as bizneset e mëdha të mashtrojnë tatimet, duke u raportuar bilance të rreme. Sipas të dhënave të pasqyrave financiare të ndërmarrjeve, ndryshe raportohen në banka e ndryshe në tatime, që prej 1 janari të 2018-s, të gjithë bizneset që marrin një kredi duhet të çojnë në banka deklaratën tatimore. Ne jemi vendi ku kompanitë e mëdha punojnë me dy bilance, një bilancë për tatimet, një bilancë për bankat. Të tatimet e ulin maksimalisht për të bërë viktimën, të bankat e rrisin maksimalisht për të garantuar që janë në gjendje të marrin kredira. Këto reforma të reja kundër informalitetit, kryeministri lançoi në konferencën mbështetja e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, ku student Universitetit të Harvardit në një studim 2-vjeçar nxorën sektorët prioritar për rritjen ekonomike të Shqipërisë. The concept of the value chain. Ne kemi analizuar sektorët potencial për zhvillimin e Shqipërisë dhe burimet natyrore këtu janë pafunde. Puna është të menaxhojnë si duhet. 5 degët prioritare janë turizmi, nafta, energjia, bujësia dhe manufaktura. Qeveria brenda 15 ditësh do të shese dhe zonën e parë industriale, atë të spitalës. Do jetë një projekt që do afroj një shifër të konsiderueshme të investimeve të huaja për vendase. Edhe pse rritja ekonomike e Shqipërisë ka qenë sipas parashikimeve që ka buxheti i shtetit, mbledhja e ardhurave është në rënje. Për këtë arsye qeveria po ndërmerr nismën për të luftuar ata të cilët tregtojnë në të zezë që prej 2 javësh 500 punonjës të rinj kanë nisur punë në drejtorinë e tatimeve për të bërë kontrollin e terren për të gjithë bizneset.